Ela é cisne, ela é macaté, que ela é sureça, ela será minha jamia. Alam te caminhai de uma nama, mas a starjamo provo de lei, ama de lei. Inshallah, Allah subhanahu wa ta'ala, como o cupo rachmito camende. O come pralha, te cerola mente mangá, pecore sua nama. Te cerola mente pralha, so sama ala é se cerini badete, hem sama ala é tu zuxiné. Salavati bichalá, com a rola sua, ala será. Que nesse chás na porra, de ser pensar sábia. Hem sao, cola so tisledine no din islam, de cosud no divé. Mangá, sana, isca me pralengue. Mangal isi ma chefi sam ne phala so penjarale amare familie tu mare familie reatelia salas pantate mi kopo rahmeto pirene interesena kate ko ko shukran mubarak tan mubarak tan salas pantara mangola dola dozvola samo kaso mangola so nasti sva ko tereso va kamorina va lais pantara te chela me so posi kajie to Inshallah, Allah ka prihvatinu nijeti amare se nga misari e nga sot i keni inshallah në nga Allah gjithi shane u dhe avel sare nga te me ju zafa në këtru mu Allah të dozur i gjami gjete ava se katë kam angodu Allah qiftate, qiftate samo që të ka gjarë harë të përin kale Salam alaikum, Allah ta namo barakatuh. Locale. E paro se la misa non si come la rodose da ripristina. Mir. Wallahi manga kota non hai su giù su no. E barra to lo ci qui. E per quanti giò alla mi dova. Camo li se che ti ca pa na ver su no tu va sa ci fare mahala che che ci dà con i can. E tava te fare un po' di caracchetta fi su ti che ci ha dosso e sapi. Amen aru chto maratka ke chare diame ek salam sahab khali ke mahala ke bogor ka dikola kava mat ke ki para sa chelo pita ni ko gor para ko gor chelo nulo ga ibadete de vete jeresan ute po koriname em te manga sa molet allah he te se pe kamera sa salam Mangut pe nohati kale, mangut pe nohuki, mangut pe nohati, mangut pe nohati, mangut السلام عليكم ورحمة الله أخوة فيديو إن شاء الله كتك دي كاو بحالي أتسنتي نعمل Alhamdulillah, Allah e se ka i omë guqia amen o të alasë të drëshin amen Svaq për dive Tava për kua më bare Më tanë ka jo për tani ku ma më dare i selam të qa i badeti I lamen të qera i badeti zajet no A kja i në marri zhelja, alhamdulillah Ka e Allah së fanë tale, së puni a marri zhelja Pa, inshallah Këtare ka që da drumë të qëra mëri umra, njështë to qëra do akë Allah s.w. të primini a mëri umra, mëre namazi, a mëre dove hem sa ku varo dhjan do prala qëra lëngje dove, inshallah ka qëra dove ljo lëngje ku mëngela të avut për ku atan ku mëngela të avut kimeka na neko mëpuqësht Вчера давал смертеля тому кучили на джильон тавен. А кава нашли у мамы, что упусини лафенца, мора тавел кокори. И спусини, а кава... Искушение. И ракате, ал смертеля, сварно, гляй их беречети, их благодати. Кай... Разно народу, а он за целого дня лука, вела кате, чедла и бандити. Кому и нала е. Tavan ilion të qërë në këtë i badeti të së tine në harje ku asë lasti ili namazesor ili ndë svakë i badeti.
Selami sa mare familie în gistă cere. Ili olenji kačera dove, Allah subhanahu wa ta'ala, ali te mogu čini među teba zajedno i te obavina, te obavina o hađi. Hvala. Keša. Ako na čače i umu verimo, da omanuša čače rodeno dženeti, Allah Jesus subhanahu wa ta'ala, ako na im čače uverimo, dikuma ka te manuša milionja, așa e prepostavinalem pana Buderi, si se rodeno geneti, pa camorinava la espantara, te-o prostinu la mare grehia, ca le putea să o leamă ca te, te cistinu la mare haramia, te mucola mine să archibia nu la mine mare dai, pa inșala ca popravina mă rostanie, tova muslimania sa roala espantara do, o robia la eses, iscreno, hem sa su cacera, cacera samo colesa nav. Pa inșala ca te ca završinava, acva, o prvo video, ako va samo personalno, znači nađala samo amengi ko amare, amare će rakovol. E inšala, u buduće sar kapinu da vas pantara džarkavol. Selam aleikum. Selam aleikum, da sam slavio kutim. A kad bio subota, rama kako je rekla, kako je to nije rekla odmah, znači džemijska vaša, alhamdulillah ba estar, plina salica, sati sa ba estar, sera puškar, a vas pantara nikola peti korodolica, čistinu, ako rekao na dobro čistinu, tako sam da idem vaesta, da miša vada s pantara ka červanim glasu, čistinem pe bud, sa rodene staro. Hvala. Beša da te. Beša da te ka jana kada. Nastav. Prvo motav tuta sa ini. Selamu alaikum wa rahmetullah, kava moradi čerek, vidu ađare, de dikeno felad, ništa. Znači, Yek bakro için tümen mandar kudrimi familia. Tekbir! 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 Pane kurbani isi tümen kotra amaro frat momentanani ne maçkatana kotra Jafer Bayrami. Bayrami. Znači yek kurbani isi tümen kotra familia Jaferi Bayrami ani ne maçkatana. Maşallah. O hacı amaro. Tekbir! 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 Allah te dole şapı kare. Allah te da krati sali. Açın kaçarı doğa. Maşallah. Maşallah. Tekbir! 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 Maşallah. Kalarem penyanyem, pane kurbani si amen kotri familia, akateta ni amensa, znači kotrom upravlo sa feti, hem ne si anoma, i si amen pane kurbani. Tekbir! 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 Hey! Kaykan enno bakre? Ha? Kaykan amigo. Ha, ke razkana. Bas sikri na pe. Bas amari kutar. Sikri na pe be. Tekbir! Allah! Sa se tekbir na bakro. Sa so bakro. Ba bizo bakro na ne tekbir ile ne tekbir. Ma yush ma chan mar shesa. Ha, gari siya be sasya. Nimi no dos, nimi ne. Sim. Ma ke ta bizo. Ra le penyare. Sa dikava, a to du de ka antu ke samo mas bizo maro. Pane kurbani siya me kotro mo fra onani be hanoma. Tekbir! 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 Pane e kurbani si ame kotra mare fala ka te pe familia. Unazifi. Tekbir! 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 Tu mi nisi da te pištinem ba nam prvo te hanu bakro, a? Sartana po frasom. Fidani. Duki. Pana je kurbani. I si ja men kotra moro frano Fidani. Da se familia. Ne mora sam. Ne mora sam da je pi. Ano duj ti dive. Tekbir! Tekbir! Kotra mu redini je. Kotra mu frano po imenjako. A kotra mu redini. Kotra mu frano mu redini. Da si familia. Da si anoma. I si ja men pane kurbani. Allah. Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber!
Tekbir! Allahu ekber! Tekbir! Allahu ekber! O zaman kala men saha kala kurban yazmış. Çavale! Sen kalk bu şey. Veyli lan sen bu da açın atın bir gün. Kala beni kala kurban ya da cana. Ne bu ya koliko mar koliko franko. O ben sayı yapsam ben amin gıdı da. Ben şey yapayım. Dera kam da eke, çoroliye da eke, şiddiye da kadar eke otor. İsiya me bane kurbani kutrek kala kate. Sen şeyi kovar o Allah'ı nagradin ol. Tu anav sensi çalam. Arsen Krasnici. Arsen he. Arsen Krasnici. Hem familia Maçani. Hem familia Maçani. O Maçani tu sen. Familia, kutri familia Maçani si amen hem. Arsenio, Arsenio. Arsenio çalo pane kurban si amen. Tekbir. Tekbir. Allahu ekber. Tekbir. Allahu ekber. Allah'ın efendiyle. Gayti deva. Akalana şimdi hale verdi mi? Adası gülüyor. Dostan. Ama akala duy dime kuzum kapeşa kate. Hani Medina, inşallah tadika. Den aşti, kala manzar o mas, hemen imeka kaha. Naci, o laksa, su dince kurban inşallah Allah. Ya canavda isim icam miyim? Tumaro niyeti. Amin, amin. Tumaro niyeti inşallah, tumaro sas, sas tipe davo kutumeyde, kutumare çave, kutumare famidiye. Garip kadeliye de. Çavese se në këtë dinja, isha ma jek dova ko shete qërën përse ko të mërë namaz ja. E asik pese. Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Gari për se shtoj, Allah dhe në gëtë në të. Kas në ane pare, a ke ma qëra vodma, isira një banka, isira në hoteli, ja vine për kimante, a ka te isima ma, për përse ka dhe më dorit. Allah qëra gëtë në të në gëtë. Haji! Ben Ayşe Maciye, ben Şeyh. Çepera ve ama Hacı kadar biçine yakalar. Şeyh. İnşallah yöver puti kalıya men sakate. Detalence inşallah. Akva puti alak makyajar yöver puti poşkar inşallah. Selamu aleyküm afrağım. Bekir. Luta. İkazdaki maskası da. Nanema korona. Selamu aleyküm. Pane Putio, përveçtënje, përsto Amero Kralo Allah, dhe nga dinullje, e Kralo Nazifi, për familia, zna që si jamë tri kurbanja këtëra Kralo Nazifi, nësi familia. Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! E Allah, kishëllat të marë njëtja, së qërgjën të primini. Kishëllat të marë juna, o Allah të primini, të marë tove. Amin. Sot ima çeraf të bingi, sa na ishkër ma gaf të bingi. Me mandar, a isha Allah o Allah ka në gradinu të mesaj. Qeri e këto, avdive balenca, javër për kosa qeraf. Avdive bakrenca. İnşallah yaver puti sancerale. Hacı Moro. İnşallah kova beş. Bakavet inşallah bana puti. İnşallah kova sari hacıye. Hadi zaman yine amare odru kestu mutya o Allah. Kaçı ya kova beş. Bakret ve inşallah yaver kamilenca. Yek şurzi dova se magotte çelik mi gime falo nuredin samu pisterol. Avdive yem valenca. E aver curcosa gerali inshallah tovel. Amin ya. Tekbir! Allahu ekber. Tekbir! Allahu ekber. Tekbir! Allahu ekber. Naci o dovai tu menge. Pa mesi pa menge. Dar shina maro. Hak inshallah valla ka. Dole haji. Kavare pinjane. Isha me bënë kurbani këtëra maro fralë o fidani, znaqë dujë kurbani a isha me këtëra maro fralë o fidani. Isha me një bakro ishte e kurbani këtëra fralë, së pesë më kuqonat. Ma jeti me familia, pane e kurbani isha me këtëra fralë a jeti, o Allah dina zadinoj për shumë dhe si familia. Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber!
jam e pane e kurbani Kotre Feresi Pese Mi së gjumë fërë sa vicino për Krasnici Pa fërë bërë kërët pësën këtë këtë halë si për Kotre Feresi Pese Zari Petra Jek fërë me të e Muhammed Esi Pese jek Muhammed Haziri Nabe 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 Kana kolen da isi ame kudri në si pen, je kurbani. Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Veqi Muhammed Herizia, në si pen. O në dhe nga dhe nga finjata. A kana isi ame kane kurbani, këtër më fran, a ka te, o satria o tano, Më frazë, kemi felesë të kanë, o kuletër, o të në më frazë. Sa më të gjanëm, ko qepi të nësëse, Arakhaj Vozache, Egipçani, Egipçani, dujtë anë, këtër më frazë, së Adria, hemdesi familia, këtër nësë janë më desë që ojë, si më të në jekë bakro. Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Allah. Okay. Okay, dikena kana kada kada ve mikrofoni ku fral ta te vetem inge akia jamia kate do sto fala so ina kate jana na kosh kana nica. Salam alaikum salek fravare ve janan se bit vazhno anakia jamia na shtite ja deklagina do te po shujtim na mesnike na tirena u gedigna u gradimi tani pa inshallah Znači da je dobrovoljna, djar hađiđa. Ake je kod rohvalo ove kremi, a kad te meza tamo, ke hano ma peća vezar i sija me pa ne kurbani desar. Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! O to te na krati se obtume. Da, šajte mo to ti gjo kurbani, inšallah, o Allah, pa mi kvatini. Znači, ukupno i sijeme. Dhe e këtu i të një shkarë, pa në shumë, po këtu. Dhe të një një atë, dhe të të shprit, dhe shtanë, dhe shumë, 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 dhe Malukovic, ka shumë pali ka të pakru. Në që petë në topu? Në këtë me po se më sarë në kapu. Sa u këllot kalla, së mangen, së pisin gjëpe, ka qërën e haji kalleja, lafi, ovë gjanu dhe kaj. Emso? Po, valani, kaj, valani. Haji? A i sini, i sini, sokja të shumë. Orua, i si jamen, sokja, i si jamen këtë ramaro haji o kalle. Tekbir! Salamat! Em këtërë më kallë mujo i si jam e sokja. Këtërë haqë i kane, em më kallë mujo. Të me nga pje sokja, se më pani. Selam aleikum. Shtarë në nisi ka bërë. Allah këtë të menë të zadë, në hëmë të vamë të menë të sa zajnë, anë dhe në e të të dausë. Takë marë sabë tani. Akë pavalin alam ku kaburi asabengi, Allah të zado në lenca. But rano tano. Na di çol başarı çatamina. Ama inşallah apo kushina ah, dikën sarı sarı zedin ol. Asabengi kaburi. Hanes ka pavdilo sabah, na çiçerjamo sabah namaz. Hem alam të da po, selam i. Ne, ne, shukar, shukar. Shukar. Ja, ahke, znači sad, sad di qola e kaburi, a inshallah ka starja me në sabah, ako ka pravgjullë sabah? O shukar. O sabah, ka him ka di qola, inshallah. Evt. Evt. E shari të raqati, ali në negajda.
Dika se na ne vredno stakovat avol te dikol, ali amen penjara buta saben. Hemo alas pantara te dola meno stepel nengo. Ajta ne on te resamenda. A kalata në laso din gje po zhivoto, da bi amen resa, ka ja makana. Ket bi unu, oven slabicja saramende, o islam bi završinori ne bisik. Ali Allah spantara që zhja kala përvakja, sar so gjanen ki sura ta ubo, Allah spantara peno zadovno tano. E përve muslimanenca, e shahidenca, a kale ensari e so do që kinje, a kale nso që gje hijra, Allah spantara uzvishin gjaren ko kurani, a ka te tano lengu tanë. Inshallah kova lenca sako jennet, jennet i firdaus. Amin. Ne, amen, mori na pe sama mare gospodare se mo pral nika se više. Naštite jane kaso soj, a jana sa ona iškara sabja kate tane. Naštite janope jela kate buti i čelope, zabranjeno te čelope spomeniko. Dičona sa isto. A gjana që me misinav që i Fatima da radi Allahon ne gde paru mja kate, ali na ne motodo kaj, dhe këtë bi gjane në manusha së biqere në kate. Blago kolese, së gjellu sar shahidi, e më Allah shpanta së ka qërore gjenet lija, që këna kovole puqë. Să gurnele pe care Andrei. Ia Rafael. Inshallah că seram interesa la mare resulea, sallallahu alaihi wa sallam. Pe geneti. Assalamu alaikum ya Rasul Allah. Selam alaikum ya Nabi Allah. Черма е било само дел те примени това не е.
Minună de sau ăla. Ișa mesajul, că n-am durat din ăsta. Ali n-am vrut din nou. Amen că glamnul s-a mă... Vă posta din cu Mohamed Aleix. O ibadet. Ibadetă, bă, și-a o la... Că prin cătă s-a mai ibadet, a mai ibadet. Allah cum e amin. Allah cum e amin. A, că pădare șungen. S-o mă gădeau pădă cremi te vașerol. Dicen, că era naftă mă gădicen. Soia cava. Dicen, soia cava. Hotelia, gradini pe gradini pe gradini. So, hai rimani simo dolesta. Rovena pe palea na hale shukars. Pa tu e clog ma marote pere tishkemba pere alia. Rovena pena promijeni O manus, tano kozom, tano zadovolno, ano kalvite zadovolno pe Andre. Ale ante cere ibadeti, ca la eso cer. Kozom tu zadovolin jam pe la ese ibadetea, so ovn are din jam ingete cera ibadet. Kozom ia svetumu kana kate. Adică te stare în mana, hoteli na neșcar, o să iubă na neșcar. A căvait anu imane emanușeso. A odovau dunia lucru na cacarol le nicat. Cacarol samu că capero pomui i pu. Te da ne capero dosta. Te da capero dosta. Salam aleikum, e ce protese pa inșala. A de bismillah. Hava po poșe samo. Va cerge poslanicu Muhammed Aleyhi Salatu Veselam Kavelo vreme mo umeti ka djalka posetini o najčasna tana o barvale sar turistia. Halalen alam ko dva vreme o barvale avena sar turistia na avena i badetese. O djande penela o djande kavente mo tomen poznanje. Halalen alo vreme o djande mo tomena poznanje. Ali ahlako nula, nigde na neko ahlako, ali te mu tuvem po džan dipe. Evo čere poslaniko Muhammed a.s. Kavelo vreme, ando mu umeti očoro leka džan, samu te roden sadaka. O najčasna tana, o tan, znači kaj. Alo poslaniko Muhammed a.s. kaj čerđa hijđan i Medina, hemo tan. Andi Java, znači Andi Mek. Aveno Čorole, te roden sadak. Alam ko dva vreme, inšallah Allah subhanahu wa ta'ala, to prostine mare haramija. Allah. Amen, avdije, ti daja drumo za Meka, te čera maro i badeti. Inšallah Allah subhanahu wa ta'ala, kala i badeti, ja su čerđama ka te, ki Medina, ka prihvatini, amen, dar. Allah, amin. Sar iskrena, molinava lesna da na te čistinja mare kalbi ako kva drumo, jer pana hari pošminena mare zabrane. Hralalen od vas o šunđeja mare kana, dvija kala dive so hijamile na ine šukare. Ama inšala osna telja kao prostini mi. So šunđan ka bi stra, so di kam kako sako kamaru šeroju. Amen, štara ka te so hijamu sa feti, hralo i krem isto. Inshallah Allah subhanahu wa ta'ala kana gradinile oleso niyet ye molester lafe ine pana dok na alama kari chavalen na nemo dobor znanje ali mene u lavama tu menda amaro kral jedva pirela ma amaro kral na ula salam elda ya iman Allah te çerova misa zayna no cennet inshallah Alhamdulillah la estar ca chinava kate inshallah ca morinava la espantara te dola mesabre amen tu va sabordie e la kva drumo ta no dova sa fko drumo so po savi manu se bud samo te naša leti nagrada je la espantara probi no la meno la espantara no sa kozom tu in zoralo ama amen inshallah ka mo tva marahlako ka mo tva maro sabr e ka mo tva So mangala hem so samo reci ce la puti. Selam aleikum rahmetullah. Ecuadori. Star 5 milioane așa de ce cu tu mare televizia nu sofe, de ce ni meca, ce de mininet de ce. Și star 5 milioane horoșa. Me șunjum hem angleder să ne opraleau penia. So se opraleau penia ca da jani ne. E Haji Kadea ki umra ya Haj, vicine la meni ne cu organizație. Na šalđu je nije narodu, vallaj, hafi me ke se on, upravo Allah, je mu primi familija selo. Me inoma čere, ani Italija, opredađe ne ani umra. Man vići djema ko tri umre, ani Italija, dera kod pa se na šalđu je čalo.
mer akrum biçinju me çave na nik lupa çavale na şatlo tu me gjetram po pravo muje ne konsa sto sa te ne konen sa gjera kam a ke ne amen pritika ti qen kokora ma i daja ma i pre i puri trishtan sa te na gjerna në peta ma në shatë në gjerë në kokë Odoria se prodhane, që ka gjatë dori ki umër, ki ku ti metra, ka zamonin aftëme, je ke, ako pisino qiko po grupa, grupa kare sa së qenë shumë dhe, slopa në tike në telefon, dishta i si, se tiko në qiva dhe kë anavi, a dishta dhe zveci, samë ka qiva, ja ka gjako në mazi, ja ka në kape ko restorania, ja ka gjate qire i patetia, sa zë vamin zajet në. Po telefonja mu kemi mare prapte, dhe i në dishta, dhe e badan gja dishta, dhe falin gja dishta, slopa në, je ke se prane se vaqen, ka vaqio haqikane. Ja që ka nëse ka vaqera sova lani, ka se panit e tishtë e asove ne e tani në shumë. Po dhe se ka sa mund lapte për në futi, qenë me Allari mangje, dhe me përnese sa kriase e maqikane. Allari! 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 لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم Çabek selamın. Selamın cana sağ ol. Rence, kuyat iç falan mı? Ne vaz yemin? Kimeka. Maşallah. Aşo naimi da ik dersi kaçırlar. İnşallah. Kaçırlar mı dersi mi? Koy ek nasihati. Kaçırlar mı dersi? Ek koruka. Vidim i poruka, i žala tali u sabor raka ti. E, mašala, mi se. Ebu, jedna si poruka, pa ti. Am duri, ja. Kada da ka pribloče? Kad te sreći ti čovjek, kad te susi. Am duri, ja. E, ebu, ja poruka, pram sabor rende. Razno milet. Kako, eto, ko se ti ulo, kada? Makar je groman u životu, si samo obavezno kako se ti ulo. Arkadan çerek. Bu mu abla? Bu. Bu mu? Açız. Ha, globalo. Ne var?
Sen mi babor mu? Sana içeri. Nasıl? Erlen sen işte. Patar değil mi bu? Yektik no video. Tedi ken kozu mangol Allah he manushen he Allah o manusha kozu man gena lae. Akhna ka diken nes palo akate. Da si nie kviera na ne akava so isi kiamende. Alla spantara to zado na menza im zado no tani amar viera se da ne istam. Amen da im zado no se amaro gospodari samo yek. Alla spantara e mishala kachera mari badete stam na jar sano zanichko. Ja zanichko jemati janem bud kozu tano vredno. Tu ča če kokori jan te gospodare, jan ti seš, da je zadničko, da no bud nešto vredno. Hajde, Hačija, 1-7. Selam i zavili medal kera. Mišala Allah je tu medal kera. Mišala Allah je tu medal kera. Subhanallah. Akate ine sab havda kwa ine baro baro milleti na kate dikana. Cha che si dosta ni. No, yeah. Hadi ka kai kum mangento. Selam aleikum rahmetullah berketu. Akem e phalen çeshtefea Osmaneja, oada kate ona imi. O phala primo kori me da katara ke bismillah. Akia jamia so di chola kate ma i prvi. Naci oitani mesdje jin. O jinja so oresula de selam çerjalenge predavanje kwa kwa tana kate. Pose tinjama kwa alhamdulillah la estar. Inshallah kana kaja ko kaburi e hadija ko radiolakon. Ka pose tinao do teda. Naci akia tano dia jamia. Mesjid Jin vicino pe ali pangli tani so se janjo pe se pangli akate da amare phala o sikhar bazia te pe nama amare phala madan ale me phala olla so avente chere na akate so na cherope na chika kya jami aven teroden pomoc te pe nau koto jinja pate chere disto po Na kratko samo magnute mu tva, kako sam tani dur koti meka, pa še tani dosta. Mada u dva hoteli di čol pa še, a te pire si dosta. Znači, ako vatano međi džin. Selam aleikum, rahmetullahi wabarakatu. Alam akate, akate o kaburija, o pura ne kaburija še te penav, da i hanuma koto Resul ali selam, to jesti Hadija radijallahu anhu. Akate parumi na mukena dete hulope hulo pe samo tur ali shajte mo tha jararica odori upretani adija radi ala konjik dupre negde koko kašu dori muken samo poharica muken na nameno na ne prioritati te dao donese te hulo andre nego samo ke te ka kajtano samo te poseti na parica Na čakalata no kaburija. Ako manu šasti kinem pa Andrej, stačarem se tur. O kaburija, znači je koti daj vjernika, to jest i Hadija radi Allahon. Resul se ali seram, hanom. Ako, Ado, A bilo ti diče da kabura, ka sa bilan te diče? Hadija radi Allahon. Hadija radi Allahon.
Osman, selam aleyküm. Aleyküm selam, çok iyi hasta, kaçıracağım. Tumar me tu. Selam aleyküm, rahmetullah, bereket. Ama mai ka vjedi ka të isi Hadija radi Allah. Me nai pashe ma mangrenge, këto nai mubarek tan, ki kava ka te, jam këta vafi. Inshallah, kova sa zajnë, sa kave të manu shkete të. Drusto këto asabja, këto shukar manu shkete, inshallah të valenca. Nashja ka te jam grup në familjar në Arica, a ka te mo teti në Belani, o Bajrushi më prall, o këtë Osmani më prall. Baro selam e mende, isha da të mëngë dhe këmë gusinu në do. Allah këmë amin. Të mëngë të rëndë të di kena koshë kërë për dhe vjetës, isha da. Allah këmë amin. Kaj më prallu na imi, na im? Kaj, jek selam i më prall, isha da, alës për tëra ka qërëna me haqije të vahane i zajma. Ka më këpër akmet të për amende, e në sva kokora kësë më kare, alës për tëra të pisinona me gjek shukar buti. Sva kokora kësë vazhdali, alës për tëra të brishinona me dhe karami. E më këpër akmet të për amende të qërëna me haqije, inshallah. Inshallah, ya Rabbi Alamin, inshallah. Naci, inshallah, alës për tëra ka priminola maredove së që radin. Mada o manusha ka tena nesvestno o blagodati Allah ese, jelo o uzbuđenje manushe, bodaj puti habin qerole, ali elhamdulillah, isip hala, el harica habinape, posetinape ano, ano maredove, posetinape ano ibadetja, qa që në ne kolaj, a ka të harica po buder qere mung ka te penav, ali Allah s'pantara svako ne buqake, na gradino pe robo harica buderi, Nego so zaslužinol o robo. O robo na zaslužinol ništa, but haričerol, Allah spantara budu. A i dalje se ne zahvalno. Ali savke imam čerde, inšala Allah spantara kamu koko rahmetu pjamende, ka čerol robja so ov mangol, so i ov zadovoljno, jer nam je da je puti misina da robujna, ali greška da robujna. Inšala Allah spantara ka čerol amen odla so i tane čiste, so i robujnem pe gospodarese, hem so na čerende se ništa, so na ne zadovoljno ovo da ne buča.